Përvesaj një temë mjaftë e rëndësishme, mjaftë interesante, lidhja fort me Zotin. Si të bëhet fjallë diçka për Zotin, për me Zotin, gjithçka është e veçantë, gjithçka është e mirë, gjithçka është e këndshme, ëmbël. Dhe kuptimi kryesor i kësaj çështje është që jo krejt njerëzit e kanë këtë lidhje të fort me Zotin. Po lidhje kanë. Lidhje kanë, gjithsesi. Mirë po që shumë prej tyre edhe nuk e pranojnë së pari. Çështja domthonë ateistëve e kanë mohuar Allah xhaleshanu, i kanë mohuar mirësitë e tij, ose të tjerë që e kanë besuar Zotin, mirë po që në farë forme mbajnë distancë këtë lidhje dhe nuk është që e jetësojnë për det me veprimet e tyre. Do të thotë Islami është që dhe ateistët kanë lidhje me Zotin, mirë po ata nuk e dinë vetë ose nuk kanë e kuk, nuk ka askush ku të shkoj përveç asaj që domethënë janë krijesa të Zotit. Ata janë krijesa të Zotit dhe furnizohen me furnizime të Zotit. Dhe çdo gjë domethënë marrin nga mirësitë e Zotit. Ani pse ata janë mohues? Prap se prap ata janë robër të Zotit, mirë po ata nuk e pranojnë, në realitet ata janë robër të Zotit. Mirë po që janë ateist, janë pabesimtar, do më thonë deri sa, do më thonë të udhëzohen dhe deri sa të pranojnë të vërtetën, ose të vdesin duke mos e pranuar të vërtetën dhe të dalin para Zotit. Mirë po, na po synojmë me këtë ligjëratë të sëntme që edhe besimtarët, të cilët janë besimtarë të vërtetë të Zotit, ta forcojnë këtë lidhje edhe ta jetësojnë mënyrën më të mirë të mëndshme. Kjo është një dhunti shumë e madhe që Zoti i Madhreshëm ia jep kujt të do, për i rabërve të tij, mirë po që edhe rabërit e Zotit duhet me kërku këtë lidhje të fortë. Po e them, lidhja e fortë me Zotin. Duhet me kërku këtë lidhje të fortë me Zotin. Gjatë ligjërimit do të kem rast inshallah edhe me ndëgju më shumë, me kuptu më shumë rreth kësaj teme. Mirë po, sigurisht neve na kërkohet çështë të një fjalë urt rrezet e dillit, domthonë binë në tokë për gjitha bimet. Mirë po jo krejt bimet, domthonë zhvillohen njëjtë. Edhe vetë bima pak duhet me i dhon apo qëllojm na zër mi dhon pak për më zhvillu ma shpejt, pra dhe pe neve kërkohet që me kërku ma shumë këtë lidhje, me forcu ma shumë këtë lidhje, dhe kjo është kuptimi i kësaj, dhe me thonë që me jetësu këtë lidhje me besim të fort, me adhurime të shëndosha, edhe me sili edhe me veprime të, dhe me thonë të mira dhe që pranohen.